Shko habuk. Jo, pse s'kam. Ne rrim pak më shumë me njëri tjetrin. Jo, pak më shumë, po dhe mua nuk më duket. Kalon kohën shumë të madh. Mua, mirë me që erdhëm, le ta flasim këtu. Çka kisha për të thënë brenda, i thash. Kujt ne? Po, atje. Tek shtëpia ime vetme që kam këtu. Se shtëpia ime këtu nuk je ti, se ti ndonjëherë. Po, s'm cek mua, shtëpia ime nuk je ti. Po nuk je ti për momentin, sepse s'ke nevojë më ma cek, si je shtëpia ime si. Eu mi i komfort dhe shtepia, i me dhe ajo, ta? Po, kaq. Unë, nuk unë, seriosisht, unë e di që ti e me parime dhe ne jemi njohur kur këtu, pa në një momentin më të vogël, kur për pos faktit në momentin më të vogël, në një qast kur unë mund ta kisha ndoshta dhe pak të nxituar, reagimin më qëndrove në kra. Pra ti një njëri që... Anon dhe që ndronë në krat të së drejtës, së sa të së ligës dhe së keqës. Në rastin konkret, dje, duke mos dashur ty të të përfshi, me qënë se ne rrim pak më shumë, se që, apo unë rrim e ty pak më shumë, se që rripon në tjere. Ok, rrim bashk. U do doje që të të vijë ndjeni për situatën, jo se kam nevoj për ty, po për të të vënë ndjeni të asaj qka po ndodhë. Qa po ndodhë? Gazi, i cili unë nuk e mora seriosisht duke ditur natyren e ti, Gazi vjen gjatë gjithë kohës, përveç malit me fjalë që tha, ku mendoj që asnjëra prej tyre mua nuk më takon, nga edukata, nga inteligenca, që unë jam një letër kalk, që mjafton të fu, e di që është letra kalk? Oke, unë jam sinonimi i një ignorancës më të madhe këtu, jam një njëri që nuk vlejë... Qam përshimu mua beti gazës? Por gazës është duke bërë gjithë shka të jetë e mundur, po? Bashk me, për shumë unë që ata një duke ngrënë në tavëllin dhe po dëgjoja, se si po shtrohej emri im në pjatë me të gjithë të këshiat, dhe se qëfar këta do më bëjnë, këta qëfar nuk do më bëjnë mua. Gazi, Gazi, jo, Gazi po të doj bujrum, e kupton? Por, unë nuk jam lodra, unë nuk jam lodra, unë nuk jam lodra, që Gazi vjen rotull, duke qarë, e dua, e dua, e dua, e dua, e dua. Qa mi thonë Gazi, se s'po të kuptoj? Po, ti këtë po të mua, unë thjesht po të tregoj se qëfar po ndodhë, si që unë pres në ndoj një rast të më tregosh ti se qa po ndodhë përveset vishet dhe të më pullë dhe shumë faqë, apo më balë në darë. Nga kaj unë e ty, se ki nga kjetë atua një mi këto. Po, por të më vine dhe të tjërët, edhe ti të jesh prezent dhe mos të reagosh, edhe të rrish se kur ne jemi dy të panjohur që nuk ndajmë gjëra më njëri me tjetërën, edhe kjo më duket. Apse ti nuk e kupton, apo këta në flasim vetëm kur nuk jetë ti. Një mama pra kur, një mama pra që të sinqerisë, që nërshime e kërkur së përzije. Këta flasim vetëm kur nuk jetë ti, që unë do të hapë vetë derën, unë do dalë vetë këte nga shpia, erdi madje dhe kërcënoj edhe bacin, në cila ishte pjesë e tavolinës dhe tha, unë tha ti e di raportin që ti keme meritonin dhe ju të dy tha ishtë dy njerësit më interesant këtu për harmoni që kishit me njëri tjetërin. Dhe tha, mua së nduket normale që të vinë këta dhe të bëhen bashk, dhe tha, ta shëmtojnë edhe mardhënjën tuaj, e pëlqeja po nuk e pëlqeja unë atë djallë. Dhe tha, më duket si kur në rastin konkret, a i... Kushe ta në? Baci. Dhe tha, dhe a i, faktin që nuk po përfshihet fare. Dhe tha, unë po visa dhe po të takoj sepse tha ti tha je njëri drejtë. Dhe unë e di, po të ndodhin sa gjithë të situata dhe a i të mos, jo të mos të respektoj, po fare, bëhet pali, thashon, unë po të duhet të përfshirë, kësha përfshirë, po nuk me ndoj sa ishë në djeni të kësaj gjësi. O, për shka më përfshirë, se simple e kupinë. Oshë në djeni, po të pakën, me personin që... Që une me tonë ty me hajde përfshirë me Julin. Pa? Që me të përfshirë, une ty, në diska më abete. Pas më të erdhe asë njëherë, për...